From the center of Tirana to listeners across Albania and the world, The Morning Show with Blendi and the team, each morning from 7 till 10 on Radio Club FM 100.4. Mirëmëngjes, që gjithë mirë se keni ardhur në program. Është tani 9:19 minuta. Un kam kënaqësinë që të mirpres në studio dy të rinj, ata quhen Petra Kumi dhe Kled Leska. Petra është nga gjimnazi Ernest Koliqi këtu në Tiranë, ndërsa Kledi është nga Universiteti Epoka dhe janë pjesë e një organizate që quhet European Youth Parliament. Kështu që unë do t'ju jap fjalën ju në fillim fare na tregoni se çfarë është European Youth Parliament, do të përkthyer Parlamenti Rinor Europian. Na tregoni pak se çfarë është kjo organizatë. Atëherë, Parlamenti Rinor Europian është një organizatë që shtrir mbi 30 vende në mbar Europën, jo vetëm pjesë të Bashkimit Evropian, por edhe jashtë, siç jemi edhe neve. I ka zyra qendrore në Berlin. Është organizatë apartijake dhe jo fitimprurëse, me qëllimin kryesor organizimin e sesioneve individuale në për të gjithë vendet ku është shtrir, për të simuluar në një farë mënyrë parlamentin e vërtet evropian, por duke futur edhe aktivitete që janë më për rinin. E kuptoj. Dhe sa vende? E dini ju se sa vende janë pjesë e këtij, sa të rinj nga sa vende? Diku tek 32 vende. Okej, okay, që janë pjesë e organizatës, domethënë. Dhe Kled, nëse mund të tregosh, e di që në maj, para se shkem atje. Më trego se si je bërti pjesë e kësaj, si ka ndodhur që ti je pjesë e European Youth Parliament, pastaj më tregoj edhe Petra. Faktikisht ka një ka dalë nga ante mia, nga shoqëria. Kam qenë në vitet 2 gjimnaz, kam qenë Ari Fulc, profili elektronik, gjë që është komplet e kundërta sot me degën që po vazhdoi tek Epoka. Që është shkenca politike dhe diplomaci, komplet anë tjetër. Si ndodhi? Faktikisht isha i viti dytë dhe dëgjova për një sesion që u bën në Ari Fulc atë periudhë. E humba deadline-in për të aplikuar, kështu që direkte mundova që të isha pak sa i updateuar se kur do ishte sesioni i radhës. Dhe në vitin e dytë direkte u organizua sesioni 5, ishte sesioni për zgjedhjet së delegatëve kombëtar. Atje aplikova, u pranova dhe që aty nisi rruga ime drejt EYP-së. Që atë ditë kanë kaluar diku rreth 5 vjet që angazhohem tek kjo organizatë. Mund të them që më ka ndryshuar jetën në çkuptim deri tani, sepse kam ndryshuar komplet orientimin tim edhe atë mënyrën se si e shoh të ardhmen. Më përpara kujtoja se elektronika ishte ajo, ishte qefi im dhe pasioni im, po pastaj duke angazhuar te këto problematikat europiane, paksa politik, paksa diplomaci, më fillova ta pëlqej edhe. Do të them ti shkove nga, po themi, elektronika drejt organizatave apo diplomacisë apo kësaj forme. Ndërsa ti Petra po bën të kundërtën. Domethënë ti do të shkosh studiosh në Amerikë për shkencë. Po, për shkencë kompjuterike. Unë në fakt e fillova. Pse nuk zgjodhe diplomacinë apo diçka kështu? Nuk e di, më pëlqen këtë. Aha. Gjithmonë kam qenë orientuar nga shkencat. Unë e kam filluar shumë rastësisht, ishte diku një javë para përfundimit të aplikimeve. Kur një shoqja ime më thotë që shiko, unë do futem te kjo organizata, kam marr pjesë më përpara, është diçka interesante. Pse jo, takohemi, rrim bashkë atje. Unë thash, në rregull, po aplikoj një herë, domethënë. Edhe përfundoi që unë shkova, ajo nuk u pranua, por që ishte diçka vërtet tamam që ndryshon jetën, sepse sidomos në vit të parë që ishte si një hap tjetër drejt jetës time, me krijimin e një shoqërie tjetër, është një është janë të njerëz më mundje hapur. Ja kuptoj, ku ke qenë ti? Ku në cilin aktivitet? Un kam qenë tek sesioni i 7 për zgjedhës. Ku bë? Në Durrës. Në Durrës. Tani, gjëja që mua më vjen ndërmend dhe që dua të kuptoj është çfarë ndodh në këto sesione, kur ju mblidheni dhe për dikë që na dëgjon në këto momente që është në moshën tuaj dhe thotë, "Okej, kjo mund të ishte diçka ku edhe un mund të vija." Ku kontakton? Ku shkon? Ka një faqe, ka diçka? Ne kemi një faqe zyrtare në Facebook që quhet Skodra, që është me C, është emri latin i Shkodrës 2016. Për faktin që edhe sesioni këtë vit do mbahet në Shkodër, Shkodra 2016 9th National Selection Conference of EYP Albania. Është faqe zyrtare në Facebook. Ne atje kemi një Google Form që me një aplikim. Aplikimet ne kemi nisur që nda 19 prill dhe vazhdojnë deri në datë 25. Kush mund të aplikojë? Secili. Nuk ka kriter moshe, por thjesht është edhe në varësi të personit, dikush që mund tjetë, po them, 25 vjeç, nuk e di se sa i gatshëm mund tjetë që të marri pjesë në një event që pjesërisht ose po them shumica do jenë gjimnazist. Por që me rregull nuk është se ka kriter moshe, secili mund të aplikojë dhe të
dhe të bëhet pjesë. UIP-a ka disa lloj hierarkish, për herë të parë duhet të jesh me patjetër delegat dhe në bazë të performancës mund të aplikosh për pozicionet e tjera, mund të jetë organizer, mund të jetë journalist, president, vice president e tjerë. Ka një sër rangjesh që ti mund të aplikosh si official. Kur do të ndodhi sesioni i ardhshëm, pra datat fikse? Datat fikse është 20 me 25 maj. 25 në Shkodër. Në Shkodër, po. Akomodimi do të bëhen në Valley Point, ndërsa mbledhjet dhe gjithë konferenca do të zhvillohet në Shkodër. Sa njerëz pritet që të jenë pjesë e këtij sesioni në Shkodër? 120 veta, 30 prej atyre do janë officials që do jenë të huaj dhe 90 të tjerë do janë delegat shqiptar. Bordi jon shqiptar që koordinohet me zyrat qendrore në Berlin, organizon dy evente në vit. Është eventi i përzgjedhjes së delegatëve kombëtar, delegatët me performancën më të mirë zgjidhen që të përfaqësojnë Shqipërinë delegacionin shqiptar në për sesionin ndërkombëtare. Kemi edhe një event të dytë në gjysmën e dytë të vitit, që është forumi ndërkombëtar. Aty sjellim dhe delegat të huaj për të pasur edhe një çik influencë europiane. Tani këto 5 ditë për shkakun të aktivitetit atje i bie që janë një grup i madh të rinjsh me interesa apo themi të marrjes pjesë në organizatë, që ka një është një lloj prirje, domethënë ka një grup të rinjsh që kanë prirje videolojra, disa të tjerë futbollin, disa të tjerë, domethënë nuk janë të gjithë kaq të interesuar në këtë. Po ju kur mblidheni të gjithë bashkë atje për 5 ditë, domethënë keni edhe këtë, është edhe kjo ideja e shkëmbimit. Po themi ata 30 që janë të huaj, se ju rrini bashkë apo jo atje? Më kaloni kohë së bashku, flisni, ndani. Qa po ndodhë në Qeki, qa po ndodhë në Francë, qa po ndodhë në gjitha këto? Si është, më tregoni parë për këta? Mëson shumë. Më thënë, gjëja më kryesore është që duke qenë që merë nga shumë kulturat të ndryshme, edhe pas ca kohë është të jarin të kuptosh gjëra që dhe në që se të shkojnë atë vënd si turist, nuk do arrije do të ti merje, sepse influencohesh nga vetë personi, nga vetë mënyrë se si ata janë rritur. Tregojnë këta për vëndin e tyre, shoqërin, gjërat si janë atje? Mënyrën e jetesës, andej, kulturën që kanë, për te tjerave, për njohjeve, gjithë tjerave, UIP-a të krijon atë sensin e mendimit kritik. Gjë që shumë gjimnazistë ndoshta është periudha perfekte për të filluar e për ta krijuar atë opinionin e tyre. Qoftë edhe për shumë problematikat e Europës, të krijosh, të jesh mendje e hapur për shumë gjëra, UIP-a është vendi perfekt për këtë. Si vend takimi. Po si mendoni, si ndjeni veten ju si shqiptar? Si e shihni veten? Krasimisht me moshatarët tuaj që janë nga vende po themi Bashkimit Evropian apo tjetër. Në UAP nuk ka ndryshim. Jo, sigurisht, po e di, po domethënë ju si e ndjeni vetë. E di që nuk ka ndryshime apo diskriminime se prej nga je, po si ishin ju të rinj shqiptar në krasim me të rinjin evropian? Ai janë pak a shumë njësoj? Në Europë, në shumë vende të Europës kjo si organizat ka nisur shumë herët. Edhe duke qenë në domethënë për shkak të kësaj, edhe delegatët që janë atje janë më të vegjël. Ne këtu marrim dikujt të një moshë mesatare 17 vjeç, atje fillojnë që 14. Oh, okay. Duke dhe me për shkak të kësaj, domethënë e marrin këtë kulturën e UIP-s shumë më shpejt. Prandaj nuk mund të bëhet një krahasim tamam mes delegatëve këtu dhe delegatëve në pjesën tjetër të Europës. Megjithatë, gjithmonë mund të shikohet sepse duhet parë individualisht në çdo shtet. Mund të marrim në Gjermani për shembull që e fillojnë shumë herët edhe mund ta shikosh që kur janë 16 vjeç kanë një sens mendimi kritik shumë më të zhvilluar se sa ai shqiptar. Duke si përgatitur po thua. Po, shumë të përgatitur. Megjithatë edhe neve nuk kemi keq në këtë anë domethënë. Jo, vjen edhe nga ana tjetër sepse UIP-a në shumë vende të Europës nuk është thjesht organizatë që drejtohet nga vullnetarët, por është integruar më shumë edhe si projekt shkollor. Në kuptimin që shkollat kujdesen dhe japin një kujdes të veçantë për këtë si organizatë që të dërgojnë nxënësit e tyre më të mirë në procesione. Në Shqipëri akoma nuk kemi arritur ta bëjmë dot këtë që ta integrojmë si projekt shkollor. Nuk është në shkolla, domethënë është jashtë shkollore, krejtësisht. Neve për UIP-n kemi marrë vesh dhe nga prezantimet që na është bërë nga organizata, nga drejtuesit më përpara dhe nga bordi më përpara që kanë ardhur në për shkolla dhe kanë promovuar si organizatë. Por që mund të them që bagazhi ndërmjet delegatit shqiptar dhe një bagazhi të delegatit huaj nuk është se ka shumë ndryshim. Okay. Kush është aty përpiqet me gjitha forcat e veta dhe punon që të nxjerrë një rezolut, po them aq më të mirë sa tjetër mundshëm. Okej, okay, shkëlqyeshëm. Unë ju uroj sukses që të dyve, Petra Kumi, Kled Leska nga European Youth Parliament, sesioni i radhës që mbahet në Shqipëri do të jetë në datën 20 deri në 25
Po. Maj në Shkodër. Aplikimet vazhdojnë siç e thash edhe një herë deri të martën, deri të hënën 23:59. Aplikimet mund t'i gjejmë tek faqja zyrtare në Facebook që e përmendëm pak më parë. Edhe një herë është Shkodra, që është me C, Shkodra. Po. Po, Shkodra 2016 9th National Selection Conference of UIP Albania. Okej, për të. Dhe nëse mund të themi diçka të shkurtër për mënyrën se si organizohet, sepse nuk e tham, atëherë kemi një ditë team building që është formimi i skuadrave, pra gjithë delegatët janë ndarë paraprakisht nëpër komitete dhe në këtë ditë team building ata e njohin njëri tjetrin, mësojnë si të bashkëpunojnë me njëri tjetrin. Sa të mbajnë ekipet? Sa vetë? Deri në 10 veta? 10-12 veta. Pastaj dita e dytë dhe tretë janë committee work, është koha kur ky komitet bashkohet së bashku për të diskutuar, për debatuar në zgjidhjen e problemit që i është dhënë, për ndërtuar një rezolutë. Çdo komitet është ka një orientim të caktuar me një fushë të jetës, mund të jetë politika të jashtme, mund të jetë të drejtat e njerëzit, ekonomi. Dhe ju përgatisni si ekip 10 vetë komitet, një rezolutë. Dhe në bazë të orientimit që ka, po them ekonomi, ka një çështje, një problematikë aktuale që prek Bashkimin Evropian për ekonominë. Ajo mund të jetë një temë përgjithshme dhe gjatë committee work-ut delegatët mundojnë që ta ndajnë atë nëpër nën problematika që shkaktojnë atë temën. Normal, dhe me anë të bagazhit, sepse janë gjimnazista dhe informacionit që kanë, gjatë dy ditëve të committee work-ut, ata do mundohen që t'i gjejnë nga një zgjidhje këtyre nën problematikave. Dhe kështu formohet rezoluta. Kjo gjithmonë do jetë në nuthejqen edhe nën ndikimin e ati chairpersonit, që do jetë e drejtuesi i grupit, kryetari i grupit, sepse shumë delegatë që kanë qenë për të parë janë trembur si ta bëjmë në rezolutën, se i duket diçka shumë akademike. Mos keni me rang thua se rezolutë ka ustallar. Po, është dikush që ju ndihmon. Mirë, mua mirë, shumë mirë. Të gjithë interesuarit mund shkojnë tek SCODRA, Sodra 2016. Më bëni edhe kërkim në Facebook për dalë tek faqja zyrtare dhe mësoni më shumë. Shumë faleminderit. Faleminderit. Kthehemi pas pak kryen e mëngjesit tani muzik miq dashur 9:30 minuta fikse në Club FM 104.